është e brisë por edhe e dobët. Ajo zbet dhe zhduket, fjalët nuk mund ta përshkruajnë. Është e sigur se ajo çfarë ngelet është melankolia. Më pas, nuk ngelet asgjë tjetër. Le të gjithë jemi të fiksuar pas aromave të temianit dhe asgjë nuk na e largon këtë. Ne ndoshta jo kemi krijuar për shtypjen se jemi të çmendur. Por kjo nga aromat e temianit sepse janë të thella. Këto aroma të veçanta na ndihmojnë të përjetojmë pamje nga përjetime të ndryshme. Ngjyra e drita si të vërteta, por në kokat tona ato gjithashtu mund të zgjojnë poema nga antologjia e gjetheve. Vërtet. Të them të drejtën, mendoj se të kuptoj. Siç na pyete edhe më parë, Todaiji është emri që njohim, por emri i vërtet është Ranatai, dhe si në çdo personazh kines, To, Dai dhe Ji do të jem shëhur aty me zjuarsi. Po, e shikoj. Ranatai në fakt nuk është vetëm një copë druri. Thuhet që kush e merr do të sundoj botën. Ranatai dhe shoqësinë kanë prerje të bëra nga Oda Nobunaga dhe Ashikaga Yoshimasa. Kështu është, por kjo Ranatai e cila duhet të ishte në shoqësinë, përse është këtu? Në të vërtetë ekzistojnë dy Ranatai. Ne perceptuam nga fjalët e rurit se familja Fuenokoi zotron njërën prej tyre. Dhe kjo na nxiti të vinim deri këtu. Tani e kuptom se ne e duam kaq shumë të Daijin. Mendoj se po më kupton apo jo. Të fillojmë, edhe të mos humbasim kohë. Rreth kësaj kohe do ta mbyllim lojën taketori në KO. Ma shpjego këtë. Si fillim, ne do të ndjejmë dy aroma të cilat quhen Princesha Kagua dhe Plaku. Pastaj do të ndjejmë 5 aromat ku do të jenë dhe këto të dyja, pra Princesh Kagua dhe Plaku. Pasi të ndjejmë 5 aromat, gjithë secili duhet të përgjigjet nëse ishte Princesha Kaguya apo Plaku apo diçka tjetër. Vetëm nëse përgjigjeni sakt, atëherë do të vazhdoni me aromën tjetër. Por nëse jo, ju të gjithë do humbni. Oh, zoti Nakaraki, pak më parë ti përmende Nuen. Mos është kjo krijesa që ka kokën e një majmuni dhe këmbët e një tigri? A jam i sakt? Dhe bishtin e një gjarpri, po ajo është. Dëgjoni, kjo është vetëm një krijesë imagjinare e folklorit dhe asgjë më shumë. Ata që kanë parë pjesën e majmunit thonë se ishte vetëm një majmun. Por ndërsa ata që kanë pjesën e tigër thonë që Nue ishte një tigër. Përveç kësaj, kjo që tregohet këtu nuk është forma e vërtetë e Nue. Është se si Nue mund t'i duket çdo kujt prej nesh, pra varet nga këndvështrimi i gjithë secilit. Krijesa Nue, a mund të shfaqet edhe si fantazm? Ndoshta. Nuk jam i sigurt sepse nuk e kam zbuluar akoma formën e tij. Por po e pres se kur do shfaqet. Kush e di? Mund të jetë edhe këtu brenda.
Më falni, nuk u shpreha mirë. Aroma e thjesht princesha ka gujashime. Tani është gati. Çfarë arome duhet të jetë kjo? Kjo është sigurisht një bo. Është kaq e veçantë. Farmacisti nuk është njëri i zakonshëm. Ndjej sikur po më mpihet koka. Aroma e dytë. Plaku është gati. Është e njëjtë si princesha Kaguya-shime. Jo, e pamundur. Se çka diçka ky këtu. Fillojmë përsëri. Loja e vërtet fillon pikërisht tani. Jo, prisni. Më falni, sepse bëra një gabim këtu. Çfarë ka? Po çfarë gabimi ke bër? Një të vogël. E shikoni, kam shumë ilaçe. Unë përjashtova oleandrën sepse nuk duhet ta përdorim në një lojë të tillë. Por pastaj e përzjeva gabimisht. Pse është i gabuar përdorimi i oleandrës? Ai është një ilaç. Po, gjethet janë ilaçi natyral. Ndërsa degët nuk mund të kenë kurrë të njëjtin efekt. Janë helm vdekjeprurës. Çfarë? Çfarë po thua ti? Midis këtyre pesë aromave këtu, duhet të gjej cila përmban oleander. Ky është gabimi me të cilin po merrem tani. Sa i pakujdesshëm u tregova. Atëherë fillojmë përsëri. Ka të drejtë. Përgatiti aromat përsëri. Nuk përbën fare problem. Vazhdoje. Edhe nëse ky është helm, Osawa si gjithmonë duhet të vazhdoj i pari. Kjo arom nuk është as princesha dhe as plaku. Ai ka të drejtë. Atëherë, ti nuk je duke marrë asnjë arom, por e ka një arsye. Kjo është vetëm një copë letër e marrë nga dera. Është një letër e gjakosur. E përgatita këtë veçanërisht për dikë. Për atë që vrau Gjison-Gjin. Dhe ai njeri je ti. Oh! Më vjen keq, doja ta shikoja atë dhomë para se të errësohej. Do të jetë shumë ftohtë sonte. E di se aromat shijojnë më shumë në të ftohtë. Shpresoj që këtë gjë duhet ta dini apo jo. Ju jeni zoti Murumaki. Kam dëgjuar që ju ka lënë jashtë dhe nuk ju kam promovuar në pallatin perandorak. Kjo duhet ju ketë lënduar. Besoj se ti mendon se mund të sundosh botën nëse arrini të merrni Todaigjin e Funeo Kojit, sepse do t'ishte një budallallëk. Mendoj se nëse një mi do t'ishte duke u mbytur, do t'kapej pas një fjekashte. Ka rëndësi ta dini se Todaigji do t'jetë e imja, nërsa zoti Osawa, a i kur nuk ka qenë në gjendje të më mund, asë dhe një herë. O, perëndi, këtu po mbushet me pluhur. Unë do të pres në dhomën tjetër nëse nuk e keni problem. Një samuraj që ikën nga pluhuri nuk mund ta kuptoj dot artin e aromave, apo jo? Këtu vjen shumë merë shpifur. Ap. Tani mund më tallësh sa të duash. Huh?
Moromaki. Zoti Moromaki. Moromaki. Ja, mos më afro, mos më afro. Ja, Moromaki. Largo, largo. Largo. Ikande. Ja, ja. Mos më afro. Aroma e dytë, tani është gati. Duket, më duket si flok i djegur, po, ashtu. Të lumt, zotin Akaraj. Isha i sigurt se ti do e njihje aromën e flokut të djegur. Floku i kujt mendon se është ai flok i djegur? Nuk mund jetë! Vetëm e cposh nga ajo anë dhe shpejt do e shihni. Mirë, faleminderit, faleminderit shumë, zonjë. Ja, pra. Princesh Rory, e di se mund të më dëgjoni. Erda t'ju pyes nëse mundeni ju lutem të ndryshoni përgjigjen edhe t'a bëni si timen, Tokonatsu. Unë quem Nakaraj edhe jam i vetmi që ju dome të vërtet, princesh. Tre zotrinë të tjerë janë këtu vetëm për të Daijin. Unë shita biznesin tim, shita gjithë shka që kisha për ju. Dhe të një më krejtësisht papara, por nuk kam asje pendes. Nëse do të më zgjidhjet mua për martes, atëherë unë do të... Unë do të... Gati për aromën e tretë. Jo, nuk do ta luaj më këtë lojë. Jo. Po të Daijin, nuk e dashke më tani? To Daijin. Më duket se ishit ju ai që e kërkuat këtë lojë pari. Mos jam gabim? Nëse ja përgjigjen e saktë, atëherë to Daijin. Çfarë pate kështu? Më vjen keq që po e them, por ajo çfarë shijuat ishte Olandra Helmuese. Për çfarë po flet tani? Kjo nuk mund të jetë. Olandra nuk mundet. Më vjen keq, po ja ku e ke. Qëfar drejti, bërë? Përse më bërta? Pini ca uj. Doshta dhe disa gota me uj. Nëse nuk gabojmë, them se do t'ju ndihmoj shumë në këtë gjendje. Përse? Përse? Përse më bërë? Përse? Përse?
Nga shqitë si thjesht ilaqesh, zakonisht nuk ban as një loj oleandre të rall. Kjo është gjëja kryesore që duhet të dini, por nuk ka rëndësi nëse do të ishte oleandre e rall apo ndo një tjetër. Por, për deri sa ata, arritë në një pikë ku kuptuan se jeta e tyre tashmë kishë marrë fund, kjo ishte ajo që doja. Fillimisht, plani im ishte të zbuloja këtë për ju. Pasi ta kisha zbuluar, do t'i lija vetëm ata zotërinj. Por atëherë, unë ndjeva keqardhje dhe nuk munda t'i lija vetëm kështu. Në këtë pikë, vendosa të ndërhyja. E vërteta është që në këtë vilë, në fillim nuk kishte askush, përveç jush. Dhe atyre burrave patetik që keni vrarë më parë. Ata kanë vdekur, por pa e ditur arsyen e vërtet, se përse kanë vdekur. Unë po digjat e mjanë, vetëm brënda një dhome boshe, dhe ti ke qëndruar ullur atje duke u talur me mua. A kam të drejt? Fantazme që ndronë form? Nue. Ju që shfaqeni ndryshe, në varësi të vendit ku ju shohin, fantazma që ndronë form, nue. Pra, cili është plani? Dëshironi që unë t'ju thras të dajgji? Çfarë keni në mendjen tuaj? Fantazma që ndronë form, ditë të vërtetën dhe arsyen tuaj. Ata më thanë gjithë shka që fardinin, ju i vratë të gjithë ata që hynë këtu. Dhe dë gjuan thashe themin e todaj gjijut, ju i bët ata të gjithë të luajnë, dhe që donat përdorët një sasit të pa fund me të aromave të temjanit. Dhe kjo është dhe e vërteta jote. Kjo nuk është asgjë tjetër veç një copë drurje pa jetë, që të zjasësh jetën tënde ti ke nevoj për njerëz, të cilët e shojnë një copë druri kotë si diçka të vlefshme. Dhe në fakt, kështu e mendonin të tre. Tani e di arsyen tuaj, por nuk ja vlen ta them. Unë mendoj se këtë herë të shkoj aq mirë. Si mendon ti? A nuk kam të drejtë që këtë herë nuk të shkoj mirë? E çfarë mendon se mund të bësh tani? Do t'jap një mendim? Se nuk shkon të bashkohesh me ata? Forma, e vërteta, dhe arsyeja, janë të mjaftueshme. Shpat, shliroj, tani. Shkopint me aroma nuk mund të nxjerrin aroma, vetëm nëse digjen siç duhet.
Kjo aromë duket sikur e mbushi të gjithë vendin.